Nuk ditën dalet Luiz Ejlli, I fik qëllimisht Kristit mikrofonin për të marrë dënim nga vetë qeveria që është vendosur në Big Brother, ku kryeministër është Luizi dhe president është Kristi. Nuk dim se gjërat mes tyre do të shkojnë më tej, mund të kalojnë në ndonjë nominim kok më kok apo diçka tjetër. Çfarë mund të ketë kurdisur kësaj herë Luiz Ejlli? Të shohim nëse ajo ka patur një tjetër domethënie.